1000 lundruesi bregtisur u zbuluan nga shërbimet e policisë kufitare të Kavajës në zonën bregtetare të fshatit Karpen. Veliera ngeci në ror dhe u bllokua disa metra larg bregut, pasi ngriti dyshime për shkak të lëvizjeve të pakontrolluara që po kryente në det. Policia kufitare e Spilles ushtroi një kontroll të detajuar në bord, duke zbuluar një pistolet gjermane të tipit Walther, municione, dy celular, një laptop dhe dokumentet e mjetit. Gjithashtu, në bord u gjet edhe një pasaport gjermane me generalitetet e një 85 vjeçari. Sipas hetimeve paraprake, mjeti lundrues ishte nisur nga bari i Italisë me destinacion Kroacin, por gjatë lundrimit kishte devijuar duke kryer lëvizje të çrregullta. Autoritetet shqiptare po bashkëpunojnë me Guardia di Finanza dhe Interpol Tiranën për të verifikuar të dhënat e pasaportës dhe për të përcaktuar vendodhjen e poseduesit të saj, i cili dyshohet se është drejtuesi i Velierës. Nga hetimet e para, dyshohet se ai mund të ketë rënë det për shkak të motit të keq me dallgë të larta në det të hapur. Prokuroria e Durrësit është vënë në dieni dhe po vijon veprimet e mëtejshme ligjore për zbardhjen e plot të rastit.